E ne do të vijojmë të diskutojmë për tragjedinë e regjistruar në Pogradec me të gjithë reagimin që kanë patur thuajse të gjitha institucionet e vendit, po sa kaq edhe me përplasjet e informacionit, sigurisht do të prekim dhe çështje të tjera të ditës me shumë kënaqësi. Prezantoj të ftuarin me mua në një komunikim të drejtë për drejtë përmes lidhjes Skype, do të jetë juristi Kreshnik Spahiu. Ju përshëndet zoti Spahiu, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Do i kërkoj si fillim një koment parë për ngjarjen shumë të rëndë në Pogradec. Jam e bindur se e keni ndjekur të gjitha zhvillimet me reagimet që kanë patur, siç e thash, institucionet kryesore, po sigurisht edhe kryeministri, urgjenca kombëtare dhe gjithë me radhë. Ngjarja vijon të mbetet disi e paqartë, nëse mund ta quajmë kështu, duke patur parasysh se nuk kemi dhe ekspertizën finale të viktimës për të kuptuar edhe atë akuzën e ngritur që ka shkaktuar shumë debate. Ju, si e keni parë të gjithë zinxhirin me informacionet që kemi deri më tani? Tani, bazuar në informacionet në cilat ne kemi lexuar dhe kemi vëzhguar në gjithë këto ditë, qartazi bëhet fjalë për një përgjegjësi të drejtë për drejtë juridike të prokurorisë, pa ekuivoke, për një përgjegjësi politike të policisë dhe për një përgjegjësi apatike të shoqërisë dhe komunitetit shqiptar në Pogradec. Po, ti marrim me radhë të gjitha këto përgjegjësi? Ti marrim me radhë shumë interesante. Po, pse është përgjegjësia juridike e prokurorisë? Përgjegjësia juridike e prokurorisë është sepse ajo është përfaqësuesja e akuzës në një çështje penale. Dhe prokuroria ka vendosur vulën e saj në akuzën e ngritur në dosjen penale me bazë ligjore vrasje. Tani, mbi veprën penale të vrasjes, ajo ka klasifikuar që kemi një vrasje nga pakujdesia. Pra, dukshëm ka qenë e një anshme në paragjykimin e kësaj çështje. Pse është përgjegjësia drejt për drejt e prokurorisë? Sepse në bazë të ligjit për procedurat penale, gjykata nuk mund të rëndojë pozitën procedurale të të pandehur. Pra, gjykata nuk ka pasur alternativ tjetër përveç se akuzës në cilën ka sjellë prokuroria. Që ta kuptojnë më thjesht ata që na ndjekin. Gjykata ose lë në fuqi të njëjtën vendim të prokurorisë, pra akuzën e prokurorisë, ose një shkallë më poshtë, më të ulët, më poshtë. Nuk mundet gjykata në asnjë rast të rëndoj pozitën procedurale me një vepër penale më të rëndë, që do të ishte vrasja me dashje. Pra, sepse nuk e ka këtë të drejtë gjykata. Tani, gjykata është arbitri që nuk rëndon dot pozitën e autorit. Prokuroria dje është drejt për drejtë e prokurorisë. Prokuroria dje pati një njoftim për mediat, ku rreshti kryesor, mendoj unë të paktën që shpjegon të akuzën e ngritur, lidhe me faktin se të dhënat, pra kamerat e sigurisë, ato që kanë thënë dëshmitarët okular, flasin vetëm për një grusht që autori i ka dhënë viktimës. Dhe prokuroria thoshte, nëse do ishte një vrasje me paramendim, do ishte përdorur një objekt tjetër, pra më i fort, sendi fort, nuk e di armë ftohtë, gjitha këto me radhë. Duke qënë se deri në këto moment e thotë prokuroria, është e vërtetuar që autori ka gjuajtur vetëm me një grusht, ndaj ka ngritur këtë akuzë. Qëndron një qëndrim i tillë? Jo, nuk qëndron, për faktin se vetë prokuroria argumenton që nuk ka mjetet e kërkimit të provës, pa, që janë kamerat e sigurisë apo mjetet për të siguruar prova dhe fakt të tjera. Dhe nga ana tjetër, krijon bindje pa provat mjaftueshme, që vdekja është kaktuar vetëm nga një grusht. Ku e provoi prokuroria që vdekja ka ardhur nga një grusht kur nuk ka kamera sigurie dhe kur nuk ka dëshmi të plota për çështjen? Pra, prokuroria është kontradiktore në justifikimin që bën për ngritjen e kësaj akuze. Pse prokuroria nuk bindet që dhuna ka qenë aq e fuqishme sa të ketë sjell pasoj vdekjen? Ku i ka provat e mjaftueshme prokuroria që vetëm nga një grusht pas ka ardhur vdekja e të ndjerit. Pra, mendoj që prokuroria sigurisht do nxjerrte një justifikim të sajnë, por nga ana tjetër nxitohet për të nxjerrë një konkluzion kaq të shpejt brenda një afati kohor të pamjaftueshëm për të hulumtuar dhe investiguar që
kush është klasifikimi i veprës penale. Dhe kjo ka sjell gjithë kaosin në çështjen penale, sepse më pas ka qenë e pajustifikuar edhe masa e sigurisë për tre persona të tjerë për mos kallëzim krimi, sepse kemi të bëjmë me një vepër penale të vepër penale e cila ka me humbje jetë, me pasoj vdekjen, me vrasjen, dhe në rastet e mos kallëzimit të vrasjes, nuk mundet të kemi detyrim për paraqitje të personave të cilët janë subjekti veprës penale. Pra, tre subjekte të cilat kanë refuzuar të dëshmojnë vrasjen, është marrë një masë sigurie e letë, e cila është e papranueshme, dhe sigurisht që nuk ka justifikim në këtë rast. Dhe për pasojë e saj e këti rrjeti zinxhir gabimesh dhe përgjegjësie juridike, ka ardhur gjithë kjo situatë e pashpjegueshme. E qartë. Unë mendoj që përgjegjësia politike i qëndron policisë, e cila gjithmonë duhet të jetë më e qartë dhe më transparente me publikun. Sigurisht që ka pas një kaos të lajmit në media, duke dhënë versione të ndryshme të motiveve të vrasjes, por detyrimi i policisë së shtetit është që të jetë më transparente dhe të jetë më komunikuese, sepse është ajo e cila duhet shpërndarë lajmin e parë. Dhe nuk duhet lëri shtek për hapësira për motivim. Nga ana tjetër, ku qëndron përgjegjësia e komunitetit, e policisë, e prokurorisë dhe e gjykatës? Se le të marrim rastin që prokuroria dyshon që paska qenë ka vrasje pa dashje. Po si mund dalësh në këtë konkluzion kur autori ka një background dhe një histori veprash penale? Pra vjen, pra nuk është një figurë, është nuk është një subjekt i cili në të shkuarën nuk ka qenë target i policisë, prokurorisë apo hetimit. Ndërkohë që ky ka qenë subjekt edhe i hetimeve të tjera, i dyshuar dhe për vepra të tjera penale. Nuk mundet për këtë person të thuaj që nga pakujdesia e krijo këtë vepër penale. Pra, është ABC-ja në një dosje penale. Dhe po ashtu edhe për policinë, sepse si pas gjithë informacioneve, autori veprës penale i përket një bande kriminale e cila terrorizon dhe frikson gjithë qytetin. Tani, çfarë ndodhë në këtë situatë? Në këtë situatë, çfarë duhet bëj populli? Se kjo ndodhë në një qytet si Pogradeci, i cili është qyteti me nivelin më të ullët të kriminalitetit. Pra, kur edhe në Pogradec, qytetit terrorizohet nga grupet kriminale, që mund të presim ne në qytetet tjera që janë si Palermë, që mund të presim në Vlorë, që mund të presim në Lezhë, që mund të presim në Fier, pra, apo që mund të presim në Durrës që qyteti bandave, ku në Pogradec terrorizohet gjithë qyteti. A mos ka ardhur koha që shtetit të legalizoj armbajtjen me leje për të vetë mbrojtur në shtëpi apo në biznese, si që kanë shumë shtete, sepse ky është një qëndrim dhe analizë fatale kur populli nuk e mbron, kur shteti nuk e mbron popullin nga krimi, atëherë njerëzit, qytetarët, familjarët, biznesmenët duhet të mbrohen nga krimi dhe të vetë mbrohen. Në këtë pikë është në situatën kaq e rëndë? Ja, unë nuk e kam në rastin e vetë gjyqësisë, po në kushtet e vetë mbrojtjes. Kjo ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo ndodhë në shumë shtete europiane, ku bizneset caktuar dhe njerëz të ndershëm për të mbrojtur biznesin apo familjet e tyre në kushtet të cilat parashikon ligji. Ju lejohet mbajtja e armës në shtëpi apo në ambientet e biznesit. Se çfarë do bëjnë qytetarët e çkret për të mbrojtur fëmijët e tyre, biznesin e tyre, bashortën e tyre, familjen, prindrit, kur shteti nuk i mbron, kur komuniteti është i frikësuar dhe hesh dhe nuk dëshmon, nuk denoncon? Unë mendoj që ka ardhur një moment për të debatuar për këtë çështje. Nuk jam unë ai që mund të jap konkluzionin që armët duhet legalizohen, por praktikisht një përqindje shumë e madhe e shqiptarëve disponojnë armë në Shqipëri që nga hapja e depove 97. Dhe këtu ekziston parimi për të ndaluar
një fenomen duhet legalizuar. Pra, unë grej pyetjen juridike për çdo qytetar. Është mirë që qytetarët shqiptar ta mbajnë armën me leje apo ta mbajnë armën pa leje? Arma me leje të bën të përgjegjshëm, arma me leje të bën të kontrollueshëm nga shteti, të monitoruar, sepse ke një armë të regjistruar me numër serie, ke një armë të cilën e mban në kushtet e parashikuar nga ligji, në ambient, në rrethana të mbyllura etj., por ti e përdor vetëm në kushtet e vetëmbrojtjes. Dhe sigurisht që duhet kalosh disa faza derisa të legalizohet mbajtja e armës. Sepse, por kjo është sigurisht që kjo duhet vi si pasoj e një momenti, le të themi, nihilist, ku të gjithë ne do dalim në konkluzionin që shteti është më i dobët se krimi. E ju keni dalë në këtë konkluzion, pra ju e besoni diçka të tillë, zoti Spahiu? Unë besoj që në disa zona të Shqipërisë, krimi është më i organizuar, më i pasur dhe më i fort se sa shteti dhe policia. Fakti që në shumë qytetet Shqipërisë, drejtues të lartë të policisë janë korruptuar dhe janë pjesë e bandave kriminale, siç del dhe nga operacionet metamorfoza apo nga përgjimet dhe zbardhja e rrjetit të ICC Sky, ku dalin me shumë titular policie, shumë punonjës policie, shumë zyrtar të lidhur me krimin e organizuar, unë mendoj që jemi në kufit e dorëzimit për të thënë ashtu siç ka ndodhur edhe në jugun e Italisë, ku krimi i organizuar dhe mafia shpeshherë janë më të forta se sa policia. Fatkeqësisht, kjo po ndodh edhe në qytete të cilat kanë qenë model i qetësisë apo rendit publik, siç është Pogradeci, dhe ky është momenti, le të themi, i dritës kuqe, i llampave të kuqe që ndizen për të kuptuar që shoqëria shqiptare është në alarm. Okej. Okay. Më that pak më herët se shoqëria ka një përgjegjësi apatike. Megjithatë, ne dje kemi parë në një pjesë konsiderueshme të qyteteve shqiptare protesta për të gjithë ngjarjen e Pogradecit. Mendoni se kjo situatë mund të zgjidhet me protesta edhe si pat këto lëvizje, se diskutojmë her pas here që shoqëria shqiptare ka një problem me të protestuarit ndoshta. Parimisht un jam pro çdo proteste, edhe sepse personalisht në jetën time jam rritur protestave që kur kam qenë 18 vjeç dhe afro 30 vite të jetës time më kanë shkuar nëpër protesta dhe nuk mund dal kundër një proteste, por protesta i ka gjithë efektet pozitive deri në momentin kur ajo nuk keq përdoret politikisht. Uroj që kjo protest mos ketë background politik, po të jetë një protest e shoqërisë civile. E mbështes totalisht çdo lloj proteste e cila ushtron presion ndaj institucioneve shtetërore të cilat janë dorëzuar për para krimit. Okej, okay. Mirë. Unë do doja që së bashku në këto momente të ndaleshim me të tjera zhvillime të ditës, edhe kam parasysh një tjetër protestë që sigurisht nuk ka as pak lidhje me ngjarjen e Pogradecit për cilën sapo diskutuam, kam parasysh protestën para Bashkisë së Tiranës, më shumë se 20 në radhë, po themi nga ana e opozitës, kësaj here ka patur edhe një incident me sportistët me mundësit që arritën të siguronin edhe medaljet në lojrat olimpike, si pat këto zhvillime? Parimisht, unë kam një qasje dhe optik ndryshe nga gjithë për këto protesta. Këto janë protesta të cilat tregojnë dështimin dhe keq orientimin e kauzave që po i bëhet opozitës shqiptare. Jo rastësisht, Sali Berisha, pas paktit që ka me Edi Ramën, është tërhequr nga protestat kundër qeverisë dhe për para godinës qeverisë dhe ka devijuar duke protestuar për ball bashkisë. Heqja dorë nga protestat kundër qeverisë dhe për ball zyrave të kryeministrisë është qartazi një lloj pakti dhe pazari që lideri i opozitës ka me Edi Ramën. Ti mba pushtetin, unë do mbaj flamurin e opozitës. Nga ana tjetër, le të themi goditja me nota raciste kundër mundësve me origjinë çeçene, por që mbajnë shtetësinë shqiptare, është shumë e shëmtuar dhe nuk mund t'i takoj disa përfaqësuesve politik për një arsye shumë të thjeshtë. Mendoj që
i kujtoj gjithë shqiptarve që Franca me francez 100% autokton ka marrë vetëm medalje alumini, duke dalë në 7, 8 apo 10. Franca me futbolist në origjinë afrikane shpallur kampion bota. Dhe kjo ndodh në çdo ekip futbolli, në çdo përfaqësuese e cila tashmë është integruar. Shqipëria do të jetë pjesë e BE-s, por nuk mund të jesh pjesë e BE-s nëse nuk sillesh dhe nuk ndërton një bazë sociale të hapur si Bashkimi Evropian. Fitoria dhe medaljet olimpike të shtetasve shqiptar me origjinë të huaj përfshi dhe atë çeçen është simboli kryesor për të treguar që Shqipëria duhet hapet në çdo fushë. Nëse duam të ngelemi të fundit, le të ngelemi vetëm me shqiptar, po do mbetemi të fundit. Duke me iluzionin se jemi një kombë superior, po faktikisht nuk jemi. Fakti që ne edhe dy herë në eliminatorët e kampionatit europian jemi përfaqësuar me shumicën e futbollistëve nga Kosova, Maqedonia e Veriut, nga Preshevë, pra nga Serbia, nga trojet tona në Serbi apo në ato në Malzi, siç janë shqiptarët e Malzi, atëherë kjo tregon, është tregues që ose do ngelemi një shtet dhe kombi izoluar pa hapur dyert për qytetar me pasaportat me kombësi të tjera, ose duhet hapemi dhe të konkurrojmë në çdo fushë. Problemi është që Shqipëria e ka të pashmangshme hapjen drejt emigracionit. Është mirë të hapemi drejt talentëve. Pra, o hapemi sot në një emigracion të kontrolluar, të filtruar me kritere dhe drejt talentëve në arkitekturë, në mjekësi, në sporte, në art, kudo, me qëllim që ne t'i shfrytëzojmë në kuptimin pozitiv këto talente që vijnë nga Afrika, që vijnë nga Europa Lindore, që vijnë nga vendet arabe, etj., është apo që vijnë nga Azia, Azia ka është e njohur për talentet. Do të thënë, po ti referohemi Britanisë Madhe, a e dini sa milion indian kanë në Britanitë Madhe? Dhe së sa shumë janë integruar ata janë në majat e elitës Britanisë Madhe. Tani kur vendet të cilat janë më patriotë dhe më nacionaliste se ne, po zhvillohen dhe po ecin përpara duke integruar emigracionin, se Shqipëria duhet jetë kaq raciste, unë nuk e kuptoj. Më shumë duket si kompleks, pra ju eshini racizëm, ku eshini problematikën e vërtet në mënyrën si qasemi, të paktën këtij rasti, se ndoshta me të huaj të tjerë mund të jemi shumë më të hapur. Rovena, një shoqëri e izoluar, po ta vësh re, ajo pjesë që reagon negativisht janë shumë provinciale. Dhe provincializmi vjen për shkak se janë të izoluar dhe nuk janë të hapur. Nuk kanë eksperienca në jetë. Nuk kanë jetuar dhe punuar jashtë. Nuk e dinë se çfarë është globalizmi. Nuk e dinë se çfarë është perëndimi, çfarë është Europa, çfarë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot superfuqia e botës është multietnike. Pra, superfuqia numri 1 në botë ka ardhur si pasojë e bashkimit të trurit të njerëzve nga gjithë planeti, por që jetojnë dhe bashkëtojnë nën shtetin ligjor. Kanadaja po zhvillohet ashtu, Britania po zhvillohet ashtu. Pra, gjithë vendet më të zhvilluara në botë janë si pasojë e integrimit të mendjeve të ndritura nga gjithë bota. Ata të cilët janë reagojnë kaq ashpër në formë racizmi, janë gjithë tjetër vetë se janë pjesë e ignorancës së prapambetjes së shoqërisë shqiptare, e cila do e përqafojnë me shumë vonesë kur ta kuptojnë. Kjo do vinë natyrshëm, kur në çdo bar, në çdo restorant Shqipërisë kemi filluar e shikojmë punonjës të cilët vinë nga Filipinet, nga Indonezia, nga Bangladeshi, etj., do vi momenti që do e shikojmë në spitale, do e shikojmë në zyra avokatie, në noter, në gjithë shërbimet e lira, në shkenca, fizikant, matematicien, do shikojmë këngëtar, artist, kjo, nëse duam të hapeni, por ndryshem bëllim kufi, dhe vazhdojmë si në kone e Venrotis, dhe forcat tona. E qartë, mirë, jemi në 5 minutat e fundit, edhe duaj që së bashku të diskutojmë edhe ato që pëndodhë në Kosovë, ka patur, nuk e di sa mund të quajmë për plasjet, pak të ndërin këtë moment e janë kuadrë deklaratash
Nëse edhe ju i cilësoni si përplasje ato mes qeverisë Kosovës, kryeministrit Albin Kurti, presidente Zvjosa Osmani së fundmi, edhe komunitetit ndërkombëtar për çështjen e hapjes së urës ibrit. Si e shihni një vendim të tillë të marrë nga qeveria Kosovës? Së pari, ka një lajmë të mirë që presidentja Vjosa Osmani është rreshtuar, ka kaluar, është bashkuar me investimin e urave të ndërtuara nga Kosova me perëndim, ose më sakt e urave që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO ndërtuan me Kosovë. Dhe është distancuar nga ura që po shkatron Albin Kurti. Të shkatrosh gjithë urat me perëndim për një urë të mbyllur përkohësisht është një fatalitet i cili do të na shkaktoj shumë dëme dhe pasoja për Kosovë. Për ata të cilët janë të dyzuar me këtë çështje, këtu nuk diskutojmë nëse ka të drejtë qeveria Kosovës apo jo për të hapur një urë. Sigurisht që ka, po a duhet ta bëj këtë në kundërshtim me vullnetin dhe koordinimin e punës së Kuintit, NATO-s dhe partnerve amerikanëve dhe perëndimor, sigurisht nuk duhet ta bëj. Pse? Sepse kjo është çështje kohe. Që do të thotë ura e Ibrit, ura e Mitrovicës, është mbyllur përkohësisht dhe nuk diskutohet që të qëndrojë mbyllur gjithmonë. A ja vlen të krijohet një konflikt dhe një tension i paqen në një moment decisiv dhe të rëndësishëm për Kosovën, sigurisht që jo. Pse? Sepse tensioni që mund të shkaktohet, mund të dëmtoj gjithë projektin Franco-Gjerman, i cili është projekti më pozitiv për Kosovë. Kjo për faktin sepse forcat nacionaliste, euroskeptike dhe anti-shqiptare në Europë po forcohen çdo ditë. Edhe zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të çojnë në humbjen e demokratëve dhe në ardhjën e presidentit Trump. Dhe askush nuk e di se kush mund të jetë projekti i republikanëve, i Washingtonit, i shtëpisë bardhë për Ballkanin dhe për Kosovën, në rast se vjen Trump në pushtet. Një gjë është e sigurt, që një projekt më të mirë se Franco-Gjerman nuk do të ketë. O do të jetë i njëjtë, ose do të jetë më i disfavorshëm për Kosovë. Dhe çdo humbje kohe, çdo mbyllje urash me perëndimin që shkakton Albin Kurti, mund të jetë me pasoja për Kosovën dhe për një arsye tjetër. Po ta vëmë re, në dy vitet e fundit ka një debat shumë të ashpër të Berlinit, Parisit, Londrës dhe Washingtonit me qeverinë e Kosovës. Mos harrojmë që Donald Trump nuk do lejoj një debat dy vjeçar me Albin Kurti, sepse Donald Trump është më i ashpër në politikat e tij marrëdhënie me jashtë. Përfshirë këtu dhe marrëdhëniet disi më pozitive që ka republikanët me Rusinë, ne duhet jemi të përgatitur se mund të ketë një ndryshim të pozicioneve diplomatike dhe geopolitike në rajon. Prandaj ne duhet nxitohemi në këtë pjesë. Pastaj çështja është, në qoftë se Albin Kurti mbyll gjithë këto ura me perëndimin për një urë të ibrit, e cila do hapet pas 3, 4 apo 5 muajsh, çfarë ure tjetër diplomatike i mbetet Albin? Kina, Rusia apo Beogradi? Si mundet funksionosh si shtet sovran kur mbyll gjithë urat me çlirusit, krijusit e shtetit tënd? Pra, është absolutisht është të minosh urat që ke ndërtuar në vitet e fundit, do të thotë të biesh vetë brenda. Do të kish një parim universal, të cilën uroj që Albin Kurti dhe qeveria e Kosovës ta reflektojë. Më vjen shumë mirë që ka një ndarje të presidentes Osmani dhe është rrashtuar pro dhe ka kaluar në urat e perëndimit dhe jo në ato të Albinit, dhe mendoj që të gjendet një marrëveshje e përbashkët, sigurisht që ajo urë të hapet, po të hapet në koordinim me partnerët ndërkombëtar dhe forcat e NATO-s apo SBA-s mos jenë të rrezikuara nga ndonjë konflikt që ndodhi të provokuar nga serbët, të cilët mezi presin
apo shërbimet të rusë me zi presin që provokojnë në veri të Kosovës. Faleminderit shumë, zotit për ju. Faleminderit që ishit me ne në këto komunikim të drejtë për drejtë për gjithë analizën që ndatë me ne.